filluam. Do kishte mundësi ndryshe që ne mos e nisim me të qeshur se ai është në studio, por nuk do ta zbulojmë regjia, mos e zbuloni. Të ndjekim videot e tij që janë në TikTok rrjetet sociale dhe kthehemi në studio pastaj. Një paralajmërim regjia po pati ndonjë të shame aty në mes përmes, kështu taksi rat. Bën sikur dëgjon. Okej, okay, mirë, s'ka gjë. Do ta uli regjia, jam i bindur. Ja, pa ne. Pa vërtet. Bëni pak report si account, bëni blog. Se account i shkatron emisione. Ndikimin e kam, ë, që po patjetër, që e bëra që e bëra po qëndroi. Bëhet tamam. Okej. Thash komplimente për mënyrën se ti ke zgjedhur që ti je afër njerëzve që e pëlqejnë këtë lloj gjëje që ti bën. Po pse pikërisht këto stand-up komedit? Ku e more ti indicjen e parë? Ishte nga këta njerëz që bëhet batuta me shoqërinë, e the pse jo pak më ndryshe apo? Shumë faleminderit për komplimente, njerëz se nuk dua t'i lë fjalët ikin kështu dëm. Po që indicia për stand-up komedin ka ardhur kështu komplet rastësisht. E ke parasysh që gjithta fëmijët kur kemi qenë të vegjël që bëje dy tre batuta në shoqëri dhe shkote portokallia ti mos e humb kohë, shkote portokallia direkt që aty e fitoja audicionin nga shoqëria, po. Dhe rriteshe me këtë ëndrrin që portokallia mund ishte vetmja rrugë që mund ta hapte pjesën e aktrimit të komedisë. Pastaj kur ritesh me kalimin e kohës i kupton si funksionojnë ca gjëra, ça duhet të bësh e me radhë dhe një herë komplet rastësisht isha në një klub të Tiranës që bëj stand-up komedi dhe aty po performonte një i njohur im, s'po them mik, se aso kohë ishte thjesht i njohur dhe më tha, duke më njohur thjesht nga disa batuta që kishim bërë, më tha mua, e ke provuar një stand-upin? Dhe pjesa tjetër ishte histori i gjasme. Që aty domethën, që aty lindi gjithë indicia, më ftoi ai pas një javë brain stand-up, e pash që shkoi mirë, e pash që më la ndjesi të mira, e pash që nuk kishte domethën sepse ti nëse shkon në një emision apo në një studio televizive do jesh i rezervuar, do të vënë limite. Aty më flasësh. Aty nuk është thjesht pjesa për ta shtrirë me fjalë banale. Është thjesht pjesa që je i lirë dhe nuk do të vënë kufizime për shembull. Është më shumë çështja e raporteve që kanë televizionet, emisionet edhe çështje tematike, është çështje për devion, devion për emisionet. Kurse aty je i lirë ta thosh mendimin tënd, je i lirë që ta ironizosh realitetin si duash. Po pra po, është pak edhe si thik me dy presa se të dalësh para një publiku për herë të parë. Se ndoshta shoqëria është mësuar me batutat e tua, po ka ndodhur një herë për shkakun që të kesh sa njerëz që rinë të shohin kështu. Në fakt, më thua që është thik më shumë se dy presa, është hanxhar me disa presa, sepse ndodhë dhe kjo që thua ti patjetër, jo gjithmonë ke audiencën perfekte, ndodhë që janë këta tipa që rinë kështu edhe thonë, okej, po unë se kuptova këtë çaka për të qesh, po se kuptove, prandaj nuk po qesh, a kupton se kjo është, po e shpjegon vetë. Edhe ndodhë pa tjetër, po që mundohemi që të, është dhe çështje e zhanrit vetë, që sa është i përhapur në Shqipëri, shqyr që kote fundit po përhapit gjithje më shumë dhe po bëhet pak më shumë popullër këtu në Shqipëri dhe njerëzit po edukohen disi, po se ju duket pak e çuditshme, a kupton, janë mësuar me këto emisionet e humorit që i shohin të dielave apo çajin këto emisionet e përgjithshme, dhe nuk janë mësuar për shkakun që të shohin një njerëz përballë një audiencë në një lokal që është i dedikuar i komedisë, do thonë çaj eventi është kjo, kupton, kush është ky çaj duket vetë. Ka filluar në duket vazhduar atë gjë që ti the panajo, ka filluar që njerëzit të marrin këtë lloj edukate. Po ka filluar dhe se kanë në disa lokale të paktën në Tiranë që janë të tilla. Edhe aktorët afirmuar të humorit po i shohim që ta kanë gjetur një mënyrë alternative se do gjenden. Kanë gjetur një mënyrë dhe madje kemi nisën në kushte modeste, nuk po them se dhe ata s'kan bërë më parë, po nuk është se ka qenë kështu kaq e rregullt edhe kaq aktive si gjë që të bëhet për shembull çdo fundjavë të ketë stand-up komedi në Tiranë. Dhe jo vetëm ne në që e konsiderojmë vetëm në nivele modest dhe të jemi realist, po dhe aktorët që janë pjesë e skenës shqiptare kanë tentuar dhe shoh që zhvillojnë shpesh. Shiko, i shifni ju ata si konkurent apo ata ju si konkurent?
Këtë nuk di ta them si na shohin ata si konkurent, po ne nuk i shohim si konkurent sepse ka diçka që ne nuk kemi dalë për skena, ndoshta është ajo. Jo, po të zën tregun e punës, për shembull. Janë emra më të njohur, janë më të afirmuar. Përse? Po, përse një bar duhet të marrë ty Panajotin dhe jo Albano Bogdan, le të themi, sepse ai është merit. E keni ftuar një Albano këtu në emision? Po do ta ftojmë së shpejti. Po mua më ftohet më parë, atëherë pse mos. Albano në njëjin është gjë, unë mund të unë Albano. Ke parasysh ato vula? Bravo, bravo. Edhe pop e tha vetë. Jo, jo, se unë shiko, unë Albano. Po ja, pra për këtë duan njerëz. Unë Albano në njëjë dhe personalisht dhe vetë në klubet ku performoi ka qenë dhe unë kam qenë tek ai dhe kam goxha respekt dhe është goxha gallat, po në vendin e Albanos mund ishte dikush tjetër, apo thon. Çështja është që ne jemi disi risi mund themi që edhe publiku nuk da një dhe thot që okay, prita çfarë ka ky djalë për dhënë. Fundi edhe po u zgënjeva nga ky, nuk kam ça humba, kupton. Po tani ne keni ndar tregun e stand-upit, po un dua dal nga kjo pjesë, dua të fokusohem pak më shumë tek ty si djalë. Okay. Jo te Panajoti shtëpisë, se për punët e shtëpisë do të pyes më mbrapa. Ka gjë, jashtë emisionit më mirë se nuk kam shumë për të thënë aty. Më tregu pak për veten tënde si çfarë shkolle ke ndjekur ti, sepse ti nuk je i këtij profili, pra më tregu pak më shumë për formimin tënd. Un e thash dhe në prezantimin tim, po atë e di vetëm Romina, kështu që po va them dhe ju, kam mbaruar për gazetari dhe komunikim, bachelor, ndërsa masterin e kam bërë për marketing mediatik. Po iki. Po pse? Njësoj. A, identik. Mor edhe ti. A, bëdhe ti stand-up-e. Do marrës edhe marrë për stand-up, ka fi marrë. Dhe ajo të mbeti. Ok, do e bëmë këshu marrë veshjen. Unë do të marrë për stand-up, ti do, kur të shkush nga fakulteti, merë dhe qik diplomën ti, mese. Se ka marrë akoma. Edhe aji me marketing do të gjej një sponsor, edhe këshu do. Nuk e qëtë. Faktikisht, kjo është realiteti dhe fatkeqësisht, po që shpresoj që të na duhet një ditë bëjmë ngjyrë nga fakulteti dhe ta marrim, po. Po, çe do. Ja merru me komedi. Po, njerëzit e kanë fare. Jo, dua ta kem si material për komedi, a kupton? Se kur e shoh inspirohen diplomë. Shoh, me sa kam vënë re dhe tek këto stand-upet që ti bën, nuk lë aty pa e përmendit çik edhe për vetin. Për shembull, ajo që më ka ngel mua një batutë që më ka ngel mendje, ka qenë ajo pjesa e logos iPhone-it. Po, si do t'ia vinte, si do ta zvendësonte logon e iPhone-it një përmetar? Po, po. Sa do i vije në vend të mollës? Është diet botërisht, domethënë, që do i vija glikoare. Glikoare sepse është simboli jon i përmetit, domethënë kemi shumë gjëra të mira, kemi pafund gjëra që mund ta mburim veten, po është si identifikuese glikoja arës. Mund ishte stikeri më i përshtatshëm aty, mund ishte. Megjithëse Steve zgjodhi një. Po kishte edhe një detaj tjetër tek glikoja arës. Akoma na zgënjeve. Kishte një detaj tjetër. Po, po, nuk është si, jo, e mbylla telefonin, mos kishim ndonjë incident ose nga që më marrin shumë ata, po që po të shoh televizor, se ata më ishte më nuk zgjohen kaq herët. Po që detaj tjetër ishte sherbeti që pikonte. Që ta bënte pak unik, a kupton? Jo si, domethënë do konkuronim me iPhone-in, se iPhone-i për ditë për vit po nxjerr versionet e njëjta, po ta vësh re, sepse ne do kishim një herë që pikonte glikoja, një herë do kishim piatën, një herë do kishim lugën. Nëse do ishte ti në krye, për shkakun ti do bëje këtë ndryshim. Po, po, këtë ndryshim. Dhe besoj. Sa kemi ne tani të mendojmë glikonë arës dhe të gëlltitemi. Po mirë, s'ka ai ti mos e gëlltit telefonin se do të duhet, po që as mos ke frikë se pavarësisht se sherbet nga mbrapa nuk do të ngjisin ngjista, ishte do ishte risia iPhone-it, risia iPhone. Le gjithë profilin, gjithë studimet e tua në gazetari dhe eksperiencat që ti tentove që do të hyje në media. Eksperiencat të njëjta. Eksperiencat të përbashkëta. Tentove të hyje në media dhe theshe jo, kjo nuk. Ndërkohë që ju i keni lënë vetë ato eksperiencat dhe më pyesni më pse i lënë. Po ma them dhe unë pse i lash. Tani ato i lanë dhe prap kanë ngelur pak më shumë në njëtën vend. Shiko, nuk është se i lash, nuk është se ishte stand-upi arsyeja pse i lash, sepse stand-upi është një gjë që unë e bëj për pasion dhe e bëj zakonisht fundjavave, e bëj për çefin tim. Po thjesht është ajo gjëja që të gjithë jemi pak të vetëdijshëm, nuk po flas për të gazetarin që bëni ju këtu sepse është gazetari cilësore, se më ftuat në emision dhe nuk e shaj dot. Po që jo, se bisha ka realist, po që të gjithë jemi pak të vetëdijshëm ku është tregu mediatik në Shqipëri dhe të gjithë nisin gazetarin me disa ëndra dhe pastaj kur e shohin rrugën si funksionon ose disa nivele të caktuara të gazetarisë në çan ku janë ata ndisur. Po, zbardhi e kulluar. Dhe kur e shikon në atë nivelin, domethënë nuk ke më motivim, aq më tepër kur ke një eksperiencë aktuale, për shembull, punova për 3 vite dhe e pash që kisha nevojë për stimuj të rinj. Dhe prandaj vendosa të kaloj nga marketingu si një gjë me më shumë stimuj dhe që më motivon dhe që kisha nevojë të punoja me kreativitet dhe jo me gjë të përsëritur se fundja. Por zakonisht ju marketingu e quani call center, më duket. Mos po e zbukuron? Jo, nuk ka call center.
Prandaj e fikat e telefonin që parë se mos më erdhën klient, kjo është e vërtet a hidhur. Po çfarë fiksionimi ke për veten tashmë në plan profesional gjithmonë? Unë zakonisht e letë rjedhë. Ky është justifikimi i njeriu që nuk ka asnjë fiksionimi për veten, a kupton? Jo, sa besoj këtë, duke që ato quna që s'bën shumë plane, jo. Në fakt, nuk është se jam njëri që ka me shumë me plane konkrete, është kjo është paka shumë e vërtet, dhe fokusin për momentin e kam në marketing, do shof sa mund të arri deri aty, para se të kalojnë call center, edhe... Po. Jo, për momentin fokus ishte në marketing, stand-upin do e vazhdoj si pasion dhe të shofim ku do e cimë. Ore, po ku i gjenë gjithë këto batuta? Çfarë të frymëzon përveç përmetit origjinës? Si bën të skeqet? Përmeti ishte një rast, po rastet e tjera po të tjera. Shiko, të gjithë jemi të vetëdijshëm, do më thënë realitetin e Shqipëri është që sa zgjosh në mëngjes ke skena, ke situata dhe ti për shembull në rast se shef ato, qëllimi im është që ti kur ti shikosh ato stand-upet e mia ose të kujdo tjetër që bën stand-upe, të gjesh vetëm thua po dhe unë kam hasur të situatën në mëngjes në urban për shembull ose ti s'besoj se merr urban. Po që okay, e ke hasur. Po fix. E ka parë rritjen e çmimeve, për shembull ose një situatë tjetër dhe ja situata të përditshme që ne i trajtojmë me humor, tentojmë t'i godasim si fenomene, po t'i trajtojmë me humor. Dhe situata e përditshme mjaftojnë për të dhënë motivimin dhe inspirimin e dur. Po e mban mend daljen tënde të parë, the do bëj stand-up komedi, po nuk ke sikletë. Ajo nuk harrohet. Të dridhej dora kur mbaje mikrofonin? Jo, dridhej gjithë trupi, nuk kishte nevojë vetëm dora. Na drego pak si eksperiencë. Çuditërisht ka shkuar mirë sepse është hera e parë që ti del përballë një publiku dhe edhe nëse ti del përballë 5 vetave, përsëri do kesh sikletë, janë 5 njerëz që zëresë ke një audio. Po çfarë zgjodhe ti sepse herë e parë gjithë ne përpiqemi që të paktën prezantimet tona të godasim, të rishim vëmendje ose të jemi të sinqertë, themi dëgjon si shpuna, është dalja ime e parë, edhe po gabova taksirat. Për të kuptuar më mirë nga audienca dhe për ta gjetur veten gjithë audienca tek ai stand up, unë zgjodha një ditë në Tiranë. Domethënë që nga momenti që ti zgjohesh në mëngjes, si të shkon dita, që nga i alarmi i iPhone-it, a kupton që dhe përgëzime për emisionin që bëni se zgjoni kaq herët, gjë që unë sa arrit do ta smë 15 alarme, a kupton? Sa alarme bure sot? 16, që ti isha i sigurt, kështu që dhe në stand-upin e parë zgjodha të trajtoja një ditë në Tiranë që nga momenti që zgjohesh, që prisja të rradhën, që shkohet te urbani, që pija të kafen, shkohet te puna, a kupton? Gjitha fenomenet që të pak secili nga ata 5 që po më ndiqnin, ja se ishin më shumë, ta gjende veten, ky ishte qëllimi. Dhe sa frikë patë e ti se nuk do të qeshte ndonjë, nuk do të reagonte, nuk do të duar të rokiste të pak? Unë i mora masat për këtë gjendë dhe kisha marrë një 5 kushurinja aty. Po na jo, bravo! I mora masat dhe i thash që shiko qesh një sot se ka mu stand-up. Dhe nuk më zhgënjyën sa thash mirë mbrëma janë mekur, nuk pritëm do me thënë gjithë. Shiko, po, pagove bira, dhe më dhe. Pagova bira, po, dola me minus, po s'ka gjë, vleti se o kompesua rrugës. Ka një qëj që, disa gjera një jetën mendoj që është e vërtet të dhe pjesa që shiko, mendoj, në që fëse do të shkoj keq, si do të bësh, po, na njerë për mendimin ti mos e mendoj dështimin, thjesht, bëja atë si gjë dhe mos e mendoj, mendoj që do shkoj shumë mirë dhe besoj do të ndimoj që kjo të pak të mos dalish keq. Po, ne po shohim edhe videot që ti ke marr pjesë te konkursi që u bën në Mlerë të Flas. Ti shkove deri në gjysmëfinale. Kështu që urime një herë. Faleminderit. Se ka për finalen? Çapate. Nuk e di, duhet të pyetur produksioni. Janë mohabet edhe produksioni. Po thuaj pra kishte njerëz më të mirë se unë, apo jo? Patjetër, përderisa aty dolën finalistë të tjerë dhe e fitoi Timon Leoni që është një çun që unë e njoh dhe personalisht dhe e kam shumë mik të mirë dhe e përgëzoj. Ashtu si që ka dhe shumë komedian tjerë që ne jemi një komunitet komedian shtu në Shqipëri që e njojmë njëri tjetërin sepse nuk jemi të shumë dhe vlerësojmë dhe respektojmë. Ajo batuta e produksionit ishte për shaka, do me thënë si që ndodhë me Bigun që gjithdo gjithë fajsojt produksionit. Thjesht ishte e çuditshme fakti që për pjesën e finales, unë deri në ditën e finales nga emisioni u konsiderova pjesë e saj sepse bëra gati dhe materialet dhe ditën e fundit më morën që shiko se kaluan dy çunat e tjere dhe pa mos u mërzit dhe gjithsesi e mora me sportivitet, se nuk është se... Ndërkohë që ti ke shkuar me ftesë. Me ftesë, po ashtu funksiononte sepse piketoheshin personazhet që bënin stand-up komedi. Se ashtu për shembull mund të shkonte çdo kush që mund ta mendonte se mund të bënte stand-up, pastaj ata e dinin vetë kë për zgjidhje, na kupton. Ishte më e vështirë nga stand-upet që ti bën përpara një bari që je më i lirshëm dhe pastaj shkon në televizion, po edhe me njerëz që do të ishin dy nivele të ndryshme, ishin dy nivele të ndryshme sepse nga njëri krah unë isha rrahur si thua, isha mësuar me këtë pjesën që bëj stand-up në lokale dhe pak a shumë ishte një ambient i njohur për mua, ndërsa këtu ishte një gjere
skena nuk ishte aq shumë e panjohur për mua sepse kisha thyer pak ato emocione, kam pas një eksperiencë në gjimnaz tek Xing Mermalin dhe aty e kam testuar pak atë pjesën e stand-upit. Po në vetvete sa të ka dhënë ty kjo eksperiencë që ke pasur atje të më lër të flas? Në të vërtet, unë mendoj që nga çdo eksperiencë duhet të marrësh më të mirën tënde dhe mendoj që ajo ka ndikuar, ka pasur ndikimin e vet sepse qoftë edhe për pakës popularitet, po edhe për të mësuar pak me atë presion e ekranit, emocionin dhe atë pjesën që ti je duke konkuruar për diçka. Mbas gjithë kësaj eksperiencë, do bësh audicion të Portokallia tani? Kjo është fazë që kam kaluar një jetën time për momentin. Ke shkuar? Jo se kam shkuar, po ka qenë një periudha që në fakt kam pasur një kontakt, unë shkova këtu aty tek Portokallia, e mendova që ta provoj një herë dhe shkova një ditë para. Një ditë para, domethënë, s'kishte njerëj aty. Jo, shkova një ditë para të mbyllesh audicion, ndërkohë që një ditë kisha menduar disa batuta dhe thash, unë këto kam menduar, ata më thanë që duhet të mendosh një personazh, duhet të mendosh një karakter të caktuar, të bësh 5-6 materiale që ta dim që ke vimësi dhe. Ti si di këtë? Jo, se di këtë gjë që do i përgatitur kështu, po një gjë më ishte që me këtë fjalim. Fikse. Nga gjithë ata që kanë konkuruar ndoshta. Dhe po ajo që ishte që më ngrohu disi ishte fakti që ma lan derën të hapur, që thanë dhe me pak kaq material sa kishe bërë, ne ta lëmë derën të hapur sepse shohim që ke premisat mira, domethënë. Se nuk e ritentuar përderisa ta kanë lënë një derë. Në fakt ashtu më ndodhen edhe ca situata tjera në jetë që fill pas asaj periudhës e lash. Fillova punë, po kjo ishte e keqja më e madhe që ndodhi. Jo, ishin disa aspekti personal, po që më pas ku diu, ndoshta miku duke u angazhuar dhe me stand-upet, miku disi ajo dëshira dhe ai synimi, sepse janë disa gjëra që kanë kohën e vetë për mendimin tim dhe nuk e di sa do e gjeja vetën në Portokalli, sepse kam dëgjuar dhe goxha të tjerë që shkojnë dhe kufizohen, varet si mund të shkosh, ti mund të shkosh dhe të përshtatesh aty me skenaret e. Po ti je një shpirt i lirë dhe ti ke të pamundur. Një shpirt i lirë, po. Ndoshta ka emisione që të fusin në burg. A burgosin shpirtin, kështu që. Po, shikoj, po. Minimum janë rreth shtëpie. Po se ka tashmë emisioneve të humorit këtu, kemi parë që pak a shumë i ka ardhur fundi, pra po i mbyllet perdja emisioneve të humorit, ka ngelur vetëm Portokallia në treg. Tregu është shumë i madh, kemi shumë artistë dhe aktor me emër në Shqipëri që aktualisht janë pa punë, po flasim gjithmonë, nuk e dim çfarë punë bëjnë në jetën e tyre jashtë, po flasim për gjithmonë për punën e ekranit. Dozën vendin këtyre. Komedi. Si e mendon këtë pjesë? Mendon që ti tashmë ike gjithmonë e më mirë për karrierën tënde? Po duke zgjedhur stand-upin, mos ndoshta është momenti jo i duhur për sa i përket televizionit gjithmonë. Kam përshtypjen se me stand-upin është vendi jo i duhur, sepse nëse shohim jashtë shtetit, stand-upi është maja e humorit për shumë njerëz, për shembull, dhe ka vite që është i zhvilluar, pavarësisht se në Shqipëri është po merr vetëm vitet e fundit, kohët e fundit, po që unë zgjodha të bëj atë që aty ku ndihem më mirë. Nuk është se e kisha synim. Dikur kam qenë ai fëmia që me ëndra kur shifja Portokallin se Portokallia ka pasur ditë të saj të arta, ai që të gjithë zgjoheshim të hënën në mëngjes, nuk thoshim mirë mëngjes, po thoshim i batut nga Portokallia dhe kanë qenë kohë të arta. Tani s'mbaj mend më gjëra. Tani s'mbaj mend se ka rënë rendimenti dhe nuk e shohim më, ndaj nuk mbaj mend. Dhe kur e shohim, ndoshta nga lëmë ato përshtypjet edhe është zbehur disi. Ose kemi qenë të vegjël dhe i kupton ato batuta, ndoshta ose tani kanë dalë akoma më të pjekur, kanë më fanatik për qendruar ka dalë kanë shumë platforma humorit i tani shef me në pafundi gjithkohës i rrethuar dhe thua. Si kishim alternativë ndoshta. Po, s'kishim alternativë. Ata të shtëpis më çat than, qafsh. Than ne shumë shkollë mos studioje, ik nga përmeti, po çaj ke këto tani? Dhe vin të ndjekin. Ata kanë një shprehje tipike, domethënë që ato që ta bën fëmia, sa do të bëj. Domethënë që të arritësh djalin ta shkollosh, ata të vetë të merret me stand-up comedy domethënë. Jo, realisht kanë një suport sepse unë e kanë parë që unë e kam pasur një pjesë këtë palën sepse ti e di që nëse ndjek një ëndër këtu në Shqipëri dhe mund të lësh pak në hije shkollën të shtëpisë domethënë ke të kanë armik direkt automatikisht pas mbarove shkollën domethënë nuk ka. Domethënë, unë kam thënë në stand-up këtë që ti mund të jesh një në klasë të dytë mund të kesh ide të shkëlqyera biznesi që mund të rivalizosh biznesmenët më të mëdhenj këtu, po babi përsëri do të thotë që shiko, mëson një diturinë natyrës, pastaj ke kohë për këto, ke kohë. Dhe është si traditë në Shqipëri, a kupton që ëndra po mund... spati një shkollë. Rriten fëmijët shqiptar me atë frymën që duhet të ndjekë shkollën, me shkollarien të gjitha, a kupton? Edhe me këtë lloj mendimi rriten, kështu që mendoj që kur arrin një fazë të caktuar që mund të marrë disa mendime vet, duhet të ndjekin disa pasione se dhe ata raste që kanë dalë, unë s'po flas si një stand-up komedian i suksesshëm, ose nuk e konsideroj veten elitar, por po flas për çdo lloj profesioni, për çdo lloj
e modest. Mm-hmm. Po flas edhe për shumë ku diun për një futbollist që mund ta ketë ëndër se janë këto gjëra që janë pak të filluar. Je kujdesshëm ti nëse familja jote do zgjidhë që të ndjekin në stand-up komeditë tuaj. Je kujdesshëm materiale që do prezantosh për. Po patjetër, unë këtë gjë e kam jo vetëm nëse do ndiqet familja, se normal do bëja vetëm batuta familjare kur babi vjen në shtëpi dhe të gjen. A kupton nga këto humoristë këtu dhe të gjen duke parë kukulla për shkak se do diun. Po, edhe kur kam janë kështu humore familjare, e kupton që zakonisht kur sa për sa i përket humorit familjar është stand-up komediani më i mirë është babai, gjithmonë është do familje mendoj. Mos e lër mamin mas. Duhet të qesh. Okej, dhe mamat, mamat janë kështu, mamat janë gjithmonë me shapë në dorë, domethënë që kanë ato të veta. Dëgjoj, panajo ta bëj ndonjëherë këtë pyetje ose kërkesën që hëmë na bënë gjë për qeshur tani. Kjo është është universale dhe nuk shpresoj që kjo të mos jetë pyetje paraprirje që të më thuash ti më brapa, nuk besoj, nuk besoj. Kjo është, shiko, e bëjnë të pyetjen, e bëjnë të pyetjen dhe unë nuk di si t'ua shpjegoj, domethënë se është njësoj si ajo që bëni këtë emision tani, të takohemi pas ditë nga qendra, ne do të themun, pa hajde na bëni një emision tani këtu. Na bëni një intervistë. Po na gjete për mbas ditë ne mbyllim ditën. Ta zëm se ku di unë rastësia më e madhe botës, apo ku di unë nuk e di ku shkoni unë pas ditë, po ta zëm se jemi në një lagje dhe s'një jemi prej 20 vit. Tani na bëjnë një proces. Tani po, tani po. Sa të suksesshëm të ka bërë kjo në raport edhe pak me vajzat. Patjetër, patjetër ky. Se vetëm njëra është i zënë se mos flasim kot më kot. I zënë, mo, i zënë. Jam shumë i zënë sepse deri në 9 jam në punë, pastaj merrem me stand-up edhe a kupton, janë kështu është agjenda shumë e zënë. Po me sa shoh që nga si pyetje tradit kjo këtu se unë me thënë drejtë kam qenë i ftuar edhe në disa emisione dhe e falenderoj këtë televizionin tuaj sepse është era e tretë që vi këtu. Tani kanë ngelur të më ftojë vetëm Yllir Akipi dhe e kompletoj. Po kjo ishte test publike tash. O regjia, regjia. Të lutem. Dhe është një gjë që edhe në emisione të tjera kam pasur si pyetje, po mendoj se stand-upi është një gjë që nuk të ndihmon shumë në këtë drejtim, besoj unë, se imagjino ti tani që të shkosh të flasësh me një gocë edhe ti thuash që shikoj se un kam më pëlqen, kam ndjenja për ty. Ndoshta stand-upi nuk të ndihmon, po sensi i humorit të ndihmon për ta. Sensi i humorit dakord. Po ndodh mund të jetë kjo situata tjetër që ti thuaj që shikoj un të kam kjo situatë sikur ta ha lëri këto ti tani. Fillove ti tani me këto. Fillove u aty tim screen, ti ta Robert tim screen, çka është. Kështu fillon të merret kalaja, mo qesh një herë, dy herë. Ose mund ta bësh pjesë stand-up komedi dive të tua, do një situatë me ndonjë vajzë ose kam bërë, kam bërë shpesh, pra kam bërë shpesh sepse kanë situata më vete këto, a kupton pjesa e. Jo për atë shtatzanis, nuk po flas për atë. Jo, ajo është, nuk po flas për momente gëzimi që ke kaluar një traumë para dhe pastaj gëzohesh, po që po flas për në via të përgjithshme domethënë. Të qartë. Ka ndodhur ndonjëherë në stand-up që ti jetë një djalë për shkakun që bëhet xhelos që ti mund të jesh duke i parë të dashur. Të dashur. Jo, jo, se varet, do me thënë, se dhe s'mund t'isha këtu. Dhe s'mund t'isha këtu. Edhe unë se bëj, do me thënë, po që... Jo, se jam i vjerë, po, kam t'ishë kokën. Jo, jo, nuk të... Jo, se ti po jashia, e? Këndo shta e ke përfësirë. Nuk ka ndodhë, shqyqë nuk ka ndodhë. Nuk kam gjuar as nga stand-up komedian të tjerë, po nuk ka ndodhë. Shë atë do një tani do një që të ndodhë, nuk ka ndodhë, mërë po jo. Nuk ka ndodhë, jo. Ti me ndonjë do atë regojë në atë rast, një të vëndja për kërësën e dhe. Jam fan të rishëm, të rishëm. Gazetarin e dhe unë kam profesion të ri. Po, thjesht nuk ka ndodhë, elim dhe nuk ka ndodhë. Jo, realisht nuk ka ndodhë, se edhe unë nuk është e i bëj këto, unë do me thënë e vlerësoj shumë audiencën që më vjen të më ndjekin për stand-up, sepse e konsideroj si një audiencë që zgjedh diçka ndryshe në fundjavë dhe mund të shifte Big Brother ose mund të ikte nga charts, janë zgjedhje të tjera. Fiton mirë nga këto stand-up komedit? Ja, vlen që të ti ta kesh si një profesion të ndit pa një punë alternative? Po, unë gjithë të biznese që i kam hapur, nuk do i kisha hapur pas në lakë komedin. Shiko, në Shqipëri, me thënë drejtën, nga ajo që si funksionon gjëja në Shqipëri, mund të fitosh shumë modeste, ndryshme nga që mund të mendohet, po nuk është keq, pra nuk është keq, varet nga qëllimi që ketin. Varet nga qëllimi që ketin, që fëse ti e bën këtë gjënë për lekun, mendoj që mund t'ja arish që të marrësh lek, po nuk mund të marrësh afeksionin dhe audienca nuk mund të marrë atë që kërkon nga ti. Qofse e bën këtë gjë për pasion, të dy do ngeleni të kënaqur. A ke menduar që të shkosh një ditë ose ta planifikosh që të bësh një stand-up komedi për gjithë përmetarët? E kam menduar, domethënë qofse do ndodhte një ditë, po nuk e diet kur mos thuaj kur. Besoj se do kemi material pafund sepse
i kemi gjërat e përbashkëta përmetare që pa. Do identifikohemi shumë kollaj. Po ata do e prisnin djalin e vet, po patjetër. Përmetarët presin të huajt, janë mikpritës për të huajt, jo për të vetët. Okej, po vim edhe ne atë ditë që do jesh. Patjetër, patjetër, patjetër. Jeni të mirëpritura edhe është unë e di që s'do vini, po që është pjesë e emisionit. Po që jeni të mirëpritura në çdo radhë. Në atë radhë vizitoni dhe përmendin, nëse nuk e keni. Është kemi vizituar më disa herë mezi, po presim që të shkojmë prapë tani. Përsërisht shumë mirë, shumë mirë, se ka gjithmonë diçka të re për të bërë. Përmend, kështu që po, është glikojarës tjetër, përmend. Është glikojarës parë brenda, domethënë. Po po, shikoj, nëse vjen vetëm për gliko, mund të vish edhe 100 herë të tjera për të ardhur përmend se ka një larmi glikosh. Po po, gati, po jo vetëm gati. Ja, çfarë keni këtu lulën këtu? Përmendtarët mund ta bëjnë glikosh shumë kollaj, ta kupton, është është aftësi, është. Aman mos na e përgatitë në zorë këtu. Tash që është aftësi që ka vetëm përmendtarët, dhe ambista përmendtare askush tjetër. Mund të bën edhe elefantin atë. Para jo ti fantastik. Na ke kënaqur, na ke mbushur një mëngjes plot me energji, jo vetëm për ne, po edhe për shikuesit, kështu që faleminderit. E sigurt që do kesh fituar një audiencë të re sot, të paktën. Shpresoj që do të ndjekin edhe nëpër stand-up. Po, por edhe në TikTok. Po, stand-upi më i ardhshëm i mbushur vetëm me anvisa, kështu që me gati ndjekin më ngjesin, po gjithsesi është një audiencë. Po jo, more, jo, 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 se ne kemi rrjetet tona sociale shumë të ndjekura edhe nga të rinj. Patjetër. Sina na ngushtove shumë. Ne me kush nuk na ndjen. Ishte për batut se ishte për kunj, le të them. Unë bëj ironi edhe me veten, kështu që e fundit, mos e merrni personale. Ne kemë menduar të mbjellësh flokët që ikim bashkë. Oh, këtu. Kjo domethënë nuk besoj se na del emisioni për ta diskutuar si gjë. Se kështu që reklama dhe flasim. Kështu që nëse, më fal, nëse na shihni ndonjë ditë me atë fashën e Narutos, me atë fashën e Narutos në kokë, do të thotë që ja kemi dalë. Po, do të shkëtet ju. Faleminderit. Faleminderit shumë, ishte fantastike dhe përzime për emisionin. Faleminderit shumë. Ikim publicitet. Do na ndiqni në rrjetet sociale pa diskutim.